Po. e protestuese, se nuk po flasë, ka kryer shumë punë deri në fund si dekriminalizimin e tjerë e tjerë. Por në këtë aspekt mendoj që qytetarët të vinë mbrapa dhe të mbështesin, kur ti i thret, pra se ka thrit opozita këtë protest, fjala për opozitën nuk mjafton më. Pra, ç'do më thën? Pra, ç'a do më thën? Qëse opozita thot, ne do largojmë Edi Ramën, dhe nëse nuk e largon dot Edi Ramën, nuk ka kuptim që opozita të kthehet në parlament dhe të vazhdojë jetën normalisht, sikur s'ka ndodhur asgjë, dhe të vazhdojë të bëj fasadën e sistemit demokratik. Vjen Talat Xhaferi, siç tha Iri, mbaj fjalim ta Duart Rokasën, shkojnë në shtëpi edhe të marrin rrogat si deputet. Çfarë duhet bëj atëherë? O duhet rrëzoj Ramën, o duhet djeg mandatet tu? Po, duhet djeg mandatet, duhet të thënë parlament, duhet mendoj, ose tria temi qytetarët. Tri diku me qytetarët. Nuk kam më kuptim, ti thuash njerëzve që ne do largojmë Edi Ramën, dhe pasaj ti shkon në shtëpi edhe këtë radhë, ose po. Më keq akoma të shkojë drejt në një marrëveshje. Gjë që liderët e opozitës deri tani kanë përjashtuar, por dhe kjo mbetet një pikë pyetje. Kurse ajo që thoni ju, çështja e dhunës, që shqetëson, unë mendoj që perceptimi i dhunës si mundësi për të ardhur në pushtet ka vdekur. Ka vdekur. Kjo nuk mund të vihet në pushtet. Të e di gjë secili. Por ajo që dua ta theksoj. Dhuna si mjet i qytetarëve. Ma dhe ki mendje se me ty e ka shkullaku. Jo, se kam mendje. Se e ka mendje në tjetër. Dhuna si mjet i qytetarëve për të marrë në dorë përfaqësimin e tyre të degraduar tashmë nga ata që kanë zgjedhur në votë, është e drejtë legjitime. E drejtë legjitime përdorimi i çdo mjeti, nga qytetarët për të marrë të drejtën e tyre. E pat, kemi qenë dhe këtu, kemi diskutuar, vandalet ata në Kukës si vun flakën asajt, e pat çfarë ndodhi. Fituan të drejtën. Fituan drejtën sepse u takonte, nuk i thot më njerëj vandal atyre që dogjën ata. Fituan një drejtë, udhëtojnë me 1000 lek. Ju tjerët paguani 7000 lek. Nano. Pra, po, a ja arriti qëllimi djegja? Në këtë rast. Mi më po këshu, jo çdo gjë. Ose kanë dalë protest, kanë bërë me dy gishta, kanë shpallur ca kërkesa, ka dalë dinamë, ka çuar në shtëpi. Ne mund vetëm për këtë. Qytetarët janë të legjitimuar që për të kërkuar drejtat e tyre të përdorin edhe dhunën. Po Mark, vetëm shkurt. Jo, vetëm një dy Mark, më fal. Në vazhdim kësaj që tha Mandi, në Shqipëri Ferzin, nuk është problem